Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, po filloj me edicionin e lajmeve në televizionin 4+. 74.507 rinj të moshës 15-29 vjeç plus 5.300 persona që nga e njëjta periudhe vitit 2022 janë të papunë në 3 mujorin e 3 të këtij viti. Kjo gjë rrit mundësinë e emigrimit në një kohë kur vendi vuan nga mungesa e të rinjve. Të dhënat e Instat tregojnë se shumë të rinj janë ende pa punë në 3 mujorin e 3 të këtij viti. 74.507 rinj të moshës 15-29 vjeç ishin të papunë, plus 5.300 persona që nga e njëjta periudhë e vitit 2022. Në qershor shtator 2023, papunësia tek të rinjt ishte në nivelin më të lartë që nga 3 mujori parë i vitit 2021, kur ekonomia po përjetonte një val të fortë të pandemisë COVID-19. Treguesi i papunësisë tek të rinjt është sinjal negativ në një kohë që kjo grup mosh është gjithnjë e nëtkurrje nga emigracioni lart dhe rënja e lindjeve. Krahasuar me tremujorin e 3 të vitit 2022, shkalla zyrtare papunësisë për të rinjt 15-29 vjeç është 22%, është rritur me 1.6 pikë përqindje. Krahasuar me tremujorin e 2 të 2023, ky tregues është ulur me 0.6%. Shkalla e papunësisë për grup moshën 30-64 vjeç është 7.6%. Rritja e papunësisë tek të rinjt tregon se tregu i punës ka problematika me të rinjt. Modeli ekonomik i bazuar në krahun e lirë të punës nuk preferohet nga brezi i ri, të cilët e shohin më me leverdi të emigrojnë se sa të nisin punë në një fabrikë fasonerie ose në një kompani ndërtimi, raporton Monitor. Tregu i punës në vendin ton nuk ka patur një ekuilibër mes ofertës dhe kërkesës për punë. Oferta për punë dominohet nga zanat qinjt ose profesionet që nuk kërkojnë aftësi, ndërkohë që punë kërkuesit shpeshherë janë me arsim të lartë. Por bizneset nuk janë të kënaqur nga profesionistët, pasi sipas tyre nuk janë të aftë dhe shpesh duhet kohë dhe investime shtesë për formimin e tyre. Proteste banorve të lagjes Drizë në Fier për mos kompensimin e duhur nga shteti të tokave të prekura nga investimi i projektit të shtimit të traktit 400 kW për linjën Maqedonia e Veriut Elbasan Fier. Fillimi i punimeve të projektit për shtimin e traktit 400 kW për linjën Maqedonia e Veriut Elbasan Fier, financuar nga Banka Gjermane për Zhvillim, është pritur me protest nga banorët e lagjes Drizë në Fier. Ky projekt shtrihet në një sipërfaqe prej 400.000 m2, ku preken 21 fermer, 7 prej të cilëve në tokat e tyre kanë të kultivuar ullinj mbi 20 vjeçar. Sipas banorve, ata nuk kanë firmosur dokumente me të cilat janë informuar për këtë investim dhe kundërshtojnë çmimin e ulët të dëmshpërblimit të ullinjve dhe të tokës. Neve nuk na kanë njoftuar asnjë institucion nga shteti që kjo do merret. Jemi njoftuar vetëm në 2012, mbasi jemi njoftuar, ne kemi protestuar që nuk jemi dakord me çmimin që na i kanë dhënë, se nuk e dim se edhe çmimin kush e ka dhënë këtu. Çmimi është çmuar 5.000 lek ulliri, kur ulliri është mbjell në 1999, po vete 25 vjet. Ne nuk jemi në kundërshtim me projektin, se projekti do bëhet. Nuk diskutohet, por shteti të vit të shikoj se qa po më merë mua, investimi që unë e kam hedhur për 25 vjet. Unë qeshe drejta jam në qeshe gjyqësore, bile vendimi gjyqët e shtu, vendimin e vlorës e mora. Këta nuk e kishën hartën e tyre që të merë shtoka, tani këta kurse kanë në hartën e tyre, kanë të drejta që të fusin redhin aty. Nuk kemi në kondërshtim, na pagojt, na vlerësojnë, na japin parat, të punojnë. Ata nuk na vlerësojnë kaq, nuk na vlerësojnë ulirin, vlerësojnë me 5.000 lekë rrezën, apo çmimin e tokës, se është një qesharake për ne. Ne ato tokë kemi, ata ullin kemi, ata bajnë familjet, bajnë fëmijët, kemi në shkollat. Atëre ku do vene? Vetëm këto tokë kemi ne këtu dhe këto tokë na i morën ata tani. As një asistent, as një punim, as një tutet që të punoj unë atë të njap një asistent oksigjen me këtë. Banorët thonë se ata e mirë presin investimin, por jo këtë trajtim që u bëhet nga shteti shqiptar dhe theksojnë se këto toka janë i vetmi burim të ardhurash për familjet e tyre. Janë 500 rënjë ullinj në tokat që preken nga ky investim, ndërsa dëmi ekonomik sipas banorëve është i pallogaritshëm. Përballë kësaj situate, ata pohojnë se do të bllokojnë punimet nëse nuk do të ketë reagim. Fermerët e zonës së Cakranit njihen si një nga prodhuesit kryesor të gjelit të detit në jug të vendit. Ata i tremben një bllokimi të tregut për shkak të prodhimit të madh të shpendëve të detit. Yeah.
Zona e Cakranit në bashkim Fier njihet si një nga prodhuesit kryesor të gjelit të detit në jug të vendit. Shumë familje të zonës e vijojnë këtë tradit duke përdorur metodën tradicionale për nxjerrjen dhe rritjen e tyre. Ata shprehen se produkti është cilësor, ndërsa tregu edhe pse herët duket se nuk ka kërkesë. 1000 deri 1200 lek të reja për kilogram është gjeli i detit dhe 1200 deri 1400 lek të reja për kilogram është pula këtë fundvit. Gjeli 11, pula 12, më tutje nuk e dim, se sa do bëj, po ne kemi pajtur të gjitha. Pa mundim të duridit? A mundim, e dim vetë, kemi duridit me cik. Një kemi mëndezu sobë brënda, se pa sobë nuk rritin ata se dalin që një anar ata. Edhe vojim, mërzitemi, tani u bjemi shkop se hajen. Sa do bëjmë tani ne? Më shumë këtu brënda, po jashtë vëndje? Unë kam të brënda për brënda, kam të 4 vjetë që jam të lidhu brënda për brënda. Shumë. Një person i merë tëra këta. Shmire ne kemi shqetu më pullat me 12, edhe ka poshë me 11. Grasin me vjetë? Grasin me vjetë, ja, më vjetë që më lirë, në punë fare u rritë vjetë. Thoj që marin njësim dhe me autobuza për jashtë vëndit, ka porositje tek tuk? Kemi një porositje. Ja, unë dhe dimisë dhe qunjit, nga dy kaponjit. Mëse shumë të banorët e trektojnë mallin e tyre gjepave të rrugës Levan Tepelen, duke nisur shqitjen më herët pasi i tremben një blokimi të tregut për shkak të prodhimit të madh të shpendve të detit. Nuk mungojnë fermerët që thonë se rritja e gjelit të detit ka kosto të lartë edhe mundim. Ndaj dhe çmimi i tij me 100 deri 200 lekë të reja për kilogram më shumë se vjet është i merituar, por ekonomia e dobët bën që nuk ka shitje. Çmimi është i mirë dhe tregu është tamam. Tani në data 20 fillon më mirë akoma. Ja shumë, me 11 dhe 13 e shumë mirë për si vjetë. Të rritur vetë, bujmë një vit të tërë për këtë fund dhe presim këtë fund viti. Ndërhyrja e Greqisë blokon rrugën e Shqipërisë në bashkimin e Europian. Greqia vendosi veto për hapjen e 5 kapitujve të negociatave. Nuk hapen kapitujt për negociatat me Shqipërinë nga Bashkimi Evropian. Ndërhyrja e Greqisë për dosjen Beleri dhe zbatimin e disa ligjeve që lidhen me minoritetin grek në Shqipëri, si të drejtat e pronësisë, gjithashtu dhe situata politike në vendin ton, mendohet se janë shkaktarët kryesor për konkluzionet e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian, ku theksohet se dialogu politik gjithpërfshirës dhe konstruktiv në vend mbetet thelbësor për të çuar përpara miratimin e reformave të lidhura me Bashkimin Evropian. Gjithashtu përpjekjet për të krijuar një histori solide në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar duhet të vazhdojnë. Nevojitet bashkëpunimi shtuar në hetime duke përfshirë zyrën europiane kundër mashtrimit, thuhet në njoftim. Këshilli i bën thirrje Shqipërisë që të vazhdojë përpjekjet e saj për të forcuar më tej mbrojtjen e të drejtave themelore, lirinë e medias dhe lirinë e shprehjes, si dhe të drejtat e personave që u përkasin pakicave. Mes të tjerash, këshilli inkurajon zbatimin e një reforme gjithpërfshirëse të sektorit të tokës dhe konsolidimin e të drejtave të pronësisë në një mënyrë transparente, duke përfshirë mbajtjen e konsultimeve me të gjithë aktorët përkatës, duke përfshirë adresimin e rasteve të falsifikimit të dokumentave dhe avancimin e shpejt të procesit për regjistrim dhe kompensim. Po ashtu theksohet se Shqipëria duhet të përfundojë të gjitha proceset që lidhen me regjistrimin kombëtar në transparencë të plotë dhe në përputhje me standardet ndërkombëtare. Sa i përket Maqedonisë së Veriut, siç dhe pritet, Këshilli kërkon fillimisht ndryshimet kushtetuese. Vučić kërcënon me luftë Kosovën. Zgjidhja me Kosovën do të jetë më e ashpra e mundshme, thot ai. Presidenti serb Aleksandar Vučić kërcënon Kosovën duke thënë se druhet se situata mes Kosovës dhe Serbisë do të vendoset në një mënyrë gjithnjë e më të ashpër në periudhën e ardhshme. Para medjave serbe, presidenti u shpreh se ekziston synimi që marrëveshja e orit të përfshihet në kapitullin e negociatave, që ka të bëjë me dialogun dypalësh për hyrjen në Bashkimin Evropian. Ai tha se marrëveshja e orit, që të mund të pranohet nga Serbia me pëlqim të plot, të jetë në një pjesë kapitullit të negociatave, me pjesët e tjera të refuzuara nga shteti serb dhe më pas do ndërtohet një raport i posaçëm i Bashkimit Evropian, i cili do të përcillet në OKB, dhe se për këtë pjesë nuk do të pyeten krerët e shtetit serb. Vučić tha se nëse nuk do të jetë dakord me këtë dokumentacion, do ta kundërshtoj, gjë e cila është shumë e logjikshme nga ana e tij. Atëherë ata do thonë Vučić krijon probleme, merruni me ta. Ata që janë skifterët kundër Serbisë do të jenë
edhe më të egër, dhe do të vinë të na shesin mend e të na shpjegojnë se kjo apo ajo nuk është zgjedhje mirë, se këtu nuk ka demokraci dhe se ata janë demokratë të mëdhenj. Dhe këtë do ta bëjnë deri në zgjedhjet e majt. U shpreh Vučić për mediat serbe. Qytetet e Bosnjës kanë nivelet më të larta të ndotjes së ajrit në botë. Qytetet e Bosnjës janë në krye të listës së qyteteve më të ndotura në botë që nga java e kaluar. Kryeqyteti i vendit Sarajeva ka nxjerrë një paralajmërim për cilësinë e dobët të ajrit dhe ekspertët kanë fajsuar për këtë një rritje të djegjes së karburanteve në zonat e banuara dhe sektorin e transportit. Të hënën, qyteti që shtrihet në një lugin të rrethuar nga malet u mbulua nga një shtresë e trash smogu. Gjatë dimrit gjendja rëndohet për shkak të mungesës së lëvizjes së ajrit. Pavarësisht premtimit të autoriteteve për ta bërë Sarajevën një qytet me nivel 0 të çlirimit të karbonit deri në vitin 2035, kostoja e jetesës i ka detyruar banorët të zgjedhin opsionin më të lirë, karburantet për ngrohjen e banesave të tyre dhe makinat më të vjetra për transport, që shkaktojnë ndotje më të madhe të ajrit. Ekspertët e shëndetit publik thonë se ajri i ndotur mund të shkaktojë probleme shëndetësore serioze për banorët. Pasojat e ajrit të ndotur janë më të rënda për personat që vuajnë nga sëmundje kronike, thonë mjekët. Përveç sëmundjeve të mushkërive, mjekët thonë se ajri i ndotur mund të shkaktojë edhe kancer, sëmundje kardiovaskulare dhe vdekje të parakoshme. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni gjithashtu në internet në website-in 4plusmedia.tv. Mirupafshim.